Drejtoria e Policisë Vendore Durrës duket se ka vënë në zbatim një plan të zgjeruar masash në prag të festave të fundvitit për të garantuar sigurinë dhe qetësinë e qytetarët. Për nën drejtorin e saj, Bajram Mara, përdorimi i pruari alkooli dhe ndërprerjet e energjisë elektrike janë dy nga shkaqet që krijojnë incidente të ndryshme natën e ndryrimit të viteve. Si problem kryesor gjatë viteve të kaluara kemi patur problemin e në spitalin rajonal Durrës, fin të personat ndehur, të alkoolizuar, të tjere që krijojnë dhe incidente. Në përgjithësi bashkëpunimi në këto raste ka qenë mirë, policia ka ndërhyrë, ka marrë masat, domethënë që këto mos të gravojnë në ngjarje. Hutjet e energjisë elektrike që krijojnë ndonjëherë edhe probleme, domethënë në qytet edhe në zona të tjera. Pra do marrë kontroll këto në stacionet elektrike edhe nga patrullat e policisë, po edhe nga shërbimet tjera policore. Bashkëpunimi me drejtorinë rajonale të Kufirit është një hallkë e rëndësishme për të bërë të mundur ndër të tjera parandalimin dhe kapjen në kohë të shtetasve që do të shfrytëzojnë atmosferën e festave për trafikimin e lëndëve narkotike. Drejtorinë rajonale të Kufirit dhe Migracionit ka qenë i vazhdueshëm edhe për këto festat funditit, domethënë janë marrë masa, është bashkëpunuar kryesisht për menaxhimin e hyrjes dalëve në port, si dhe për parandalimin e trafikimit të lëndëve në kryesisht lëndëve narkotike në përmjet portit apo të gjithë vijës bregdetare që mbulon drejtoria vendore e policisë të Durrës. Një shërbim i përforcuar nga ana e policisë vendore Durrës, i cili ka nisur që në fillim të muajit dhjetor për të intensifikuar gjatë ditëve të festave. Ndërkohë, gjatë natës së ndërimit të viteve, 110 forca policie do të jenë në gatishmëri në terren, në sheshe, institucione apo objekte të rëndësisë së veçantë.